Ka aktgjykim Gjykatës Supreme që ministrat nuk mujnë, vendimet e ministrave janë të pavlefshëm. Sepse nuk mujnë me qenë edhe ministra në detyrë, edhe deputet. Po ato nuk janë ekzekutu, veç premtim ka qenë, apo? Jo, jo, janë ekzekutu, i kanë marrë paret njerëzit? I kanë marrë paret? Sikur S'po di. E pse çka ka të keqe me marr paret? Po po çka ke? Mandati, mandati s'ja lejon. S'ki mandat, je Mandati nuk ja lejon. Ilegal. Detyrë marrë ilegal nuk është detyrë, detyrë është. Presidenti iu referu kryeministrit në detyrë. S'mundet me qenë edhe ministri i financave dhe deputet. Është Po është presidentja, po ne dimë afërsinë që kanë me vete. Tashti, për shembull, në kuvend, apo ulet si deputet kryeministri në detyrë, apo ulet në vendin e kryeministrit. Tash është deputet. Nuk ka mandat tjetër. Ose Hekuran Murati, apo del te ministri te deputeti. Po dhe Hekuran Murati nuk ulet në ulësen e ministrit, ulet ulësen e deputetit. Tash nëse ti ke mandatin e deputetit edhe po bën vendim, po merr vendim të ministrit, kjo është çfarë po dihet. Këto janë vendime të miratuara më herët. Jo, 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 dhe këto janë rastet emergjente, rastet të cilët janë për interes të dhe besoj dhe pse për të mirë studenta, për Avokat, 100 euro. Kur është miratu më herët? Kur është miratu? Po avokat, përgjigje për Është në interes. Është me spekulu edhe me fol pa lidhje. E ke mësuar avokat që ta po injoron pyetjet tona po vazhdon, as nuk po dëgjon, as nuk gjë. Ky u mësu më me fol që robot, mi apo player dhe s'bën më dhe. Stop, zaj. Kur është miratu më herët? A pi përgjigjesh Arlindit? Po të lejoj. Sa Arlindi? Vetëm pak, Arlind. Jo, jo, se thash miratu më herët. Është miratu më herët. Kur u miratu? Hamza? E ka personale me vetëvendosje. Kur është miratu? Po ta dëgjojmë. Po s'po përgjigjet. Kur është miratu? Planifikime të më hershme. Nuk është planifikime të më hershme. Qeveria e cila Veç pak avokat, një vendim, Po jo, veç do të më përgjigjet. Kjo çfarë do të thotë? Jo, jo, që veç pak se Çka mundeni me thon vetëm pak. Çka mundeni me thon përderisa që një vjet deputeti merr rrogë me miliona euro. Po jo, çka mund të thonë deputeti përgjigje jena të të vetë shqip. Ka përgjegjësi. Jena të vetë shqip. A kam përgjegjësi? Po duhet ta ndihmu argumentet. Jo, jo. Jam një folë në rrë. Jo, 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 vetëm pak, Arlind. Një në folë në ta mami, se në edhe nuk lejon. Jo, cilësinë e juristit pyeta. Çfarë vendimi, qysh e konsideron ti që të vendim në fushatë zgjedhore, veç ta bëj pyetjen mirë, mandej përgjigjesh më në anën profesionale se s'është e kuptoj. Okej, në rregull. Fushatë zgjedhore je. Po. Je deputet, ki mandat të deputetit. Nuk jam deputet. Jo, jo. Okej. Ministri që e ka bo, ministri që e ka marrë vendimin, edhe mbrenda fushatës deklaron që jo ndon ka 100 euro studentave. Po është në interes të përgjithshëm, Po për të mirën e interesit. Kanë rregullore të mbrendshme që e bëjnë me planifikim afatgjatë që e bëjnë, kuptohet ajo. Veç cili? A nuk Edhe në rast emergjent. Mjau jap studentave Unë jam kisha E lënë kundër bujë. diçka, e kundër Kur diçka. është marrë çaj vendim, a bën Unë jam kisha lënë Është kundër diçka, po s'bëhet subvencionimi Jo, me jo. gjithë Jo, jo, elektrike, a ti një se kundër është marrë vendim më herët. Kur është marrë Jo, çaj jo, vendim? qatë vendimin veç gjena, Kur është marrë? Hajde gjoma çaj vendim, kur është marrë? Vendimi të të përcjell në email, kuptohet. Ju s'ki të email ka të çdo. Arlind për sot e greva, Arlind. Arlind 8 me 2 e greva për sot. Po s'ka përgjigje, se se dina s'ka me marrë as as s'ka vendim as veç. Mos e bëlëm Hamza. Se e di që je, ti je shkund kundër vetëvendosjes, se di që je, Planifikim, kuptohet. Po çfarë po të intereson ty ajo me kundër vetëvendosje, se zotni. Na nuk jemi unë personalisht. Ti veç ka zënë kur e marr vendimi. Ty s'intereson e kundër vetëvendosjes. Veç një sekond ti Si përmendet vetëvendosja, më njëherë po kcen Arlind, Të qet. studentëve. Që kjo të jetë e qartë, nuk jemi kundër pse ja ka dhënë 100 euro. Inshallah Jo, ja kjo bjen është shumë muaj kundër, kjo 100 kundër euro. studentëve Arlindi. A jo, jo. A jo, jo, Mos po do manipulo. jo Mirë, po them çka ki kundër studentëve. Me porosi të e dintit kujna. Unë Sali nuk Zybes. kom po, nuk kom po as në plan.